Drejtori i klubit të Kuksit ndërim në Gjipi, cili merë pjesë si përfajsuesi i klubit verlindor në mbledhjen e ligës profesioniste, thotë se bojkotit po i vjen fundi. Për Report Televizion në Gjipi sakteson se deri në mesjavën e ardhshme, skuadrat e Superligës do të kenë zbritur në fush për t'ju përkushtuar më pas vetëm lojës së futbollit. Është fakt që kam qenë në mbledhjet pasi që kemi pas mbledhje të shumta këto ditët edhe javët e fundit, edhe gjithë jemi të atij mendimi që po vjen edhe fundi. Shpresojmë që nga ky takim i fundit që ka qenë presidenti i federatës zoti Duka me kryeministrin, janë zgjedhur disi edhe gjërat, dhe shpresojmë që kjo të merret tani një kahje tjetër, dhe shpresojmë që qeveria ti plotëson kushtet e klubeve që po i kërkojnë, sepse janë gjitha për të mirën e futbollit. Paktën ka dalë një hipotezë që futbolli mund të mos luhet deri në janar. Është diskutuar kjo në mbledhjen e ligës? Jo, unë nuk është diskutuar, të them drejtën, ne po shpresojmë që do të zgjidhet çdo gjë sa më shpejt dhe ky kampionat do të fillojë sa ndoshta jo këtë fundjavë, por në mesin e javës tjetër shpresojmë që të fillojë. Në merkaton e verës Kuksit ju larguan 18 futbollistë, 9 nga formacioni, por në Gjipi thotë se pavarësisht kësaj klubi do të luftojë për titullin kampion. Po është fakt që janë larguar shumë lojtarë, edhe kanë ardhur shumë lojtarë të rinë ekip, edhe normal me dy afrimet e fundit të mërkatës, që ishin Ibrahimi edhe Taipi, besoj që ekipi është plotësuar. Me këto ndryshime, objektivi mbetet i njëjtë, fitimi titullit kampion, apo ka ndryshuar diçka? Jo, tani është viti i tretë imi në Kukë që do filloj sezonin e ri. Ambicjet e klubit dihen çdo herë, kemi një president i cili çdo herë investon dhe çdo herë kërkon rezultate dhe normal tituj.